Kjo është zemra e punës tonë. Ky është impianti i ku bëhen lingotat e metalet në kalohen nëpër reaktor. Reaktori pastaj bën shpërbërjen e gjithë Kjo ka qenë fillimi, po, fillimi. Fillimi i punës, po desha ta tregoj. Jo, fillimi i juaj, domethënë këtu. Fillimi jo, fillimi jo, investimi. Jo, ky vazhdon të jetë, është investimi 2015. Kuptoj, kuptoj, po do të si investim. Fillimi e kemi pasur kjo këtu, po kemi lënë kastile. Kjo është fillimet tona, ku boshim prova. Provat, testet, e gjitha. Këto janë reaktorët kimik, janë punë tani. Mas reaktorit kimik kalohet komplet solucion. E gjitha në solucion. E gjithë metali kalon solucion. Dhe pastaj bëjmë uljen e precipitimin e bëjmë precipitimin e metaleve. Që ne marrim metalin e shtrenjtë. Pjesa që ngel pastaj është kalon në procesin e filter presës. Kjo pastaj është materiali që del i mbaruar, themi. Po edhe kjo është një lëndë e parë që kushton shumë. Sepse kjo është 80% është bakër, pjesa tjetër është metali që ka pas lingota në themi. Për prodhimin e bizhuterive, floririt dhe argjend, kryesisht floririt kanë një karaç, dhe në karaç. Këtu bëhen unazat, zhut, montimi i gurave, zmerilimi. Ky është impiant, ka makineritë e prodhimit të varsëve. Si të qenë të nxjerr floririn në makinë elektronike, të nxjerrë vetë. Ta ktheshim në një maksimizoshim. Do këtu ju bëni produkt final. Produkt final, po. Nga shkrirja, nga shkrirja nga metali të përfundimi. Nga ajo të gëzhoj. Asë gjë s'mojmë gjysë gatshme nga jashtë, asë gjë s'mojmë që është gatshme, çdo gjë bëjmë. Janë disa nga produktet tona të shumë të varsëve. Janë gjithë makineritë nga. Prodhuar në ne, varsët, floriri 70 karat, 70 karat. Ku fillu që nga shkrirja, ku bo fijen, duke i fut makineria deri në përfundim. Këtu bëjmë dhe montimin e gurës diamantit që kemi këtu. Gurët diamantit. Kemi edhe impiantin e rafinimit të metalit, e kthejmë nga skrap në flori 24 karat, që është shumë Nga disa punë, kështu që ne e punojmë, nga ne skartë shumë, do ta kthejmë dhe 24, që të fillojmë prapë në punë. Po kemi impiant, kemi rafinacionin në fare, Në fare, me të vetëm që kemi në. Po vazhdojmë prapë në fillim. Faleminderit zoti kryeministër, zonja kryetare e bashkisë dhe zonja ministre për ardhjen në biznesin ton. Po bëj një përmbledhje të shkurtër të biznesit ton. Atëherë ne jemi një kompleks prej 4 kompanish dhe me një histori prej më shumë se 20 vjeçare. Si fillim kompania e parë ka qenë Gerard SHPK, e cila është marrë me importin e pjesëve të këmbimit në shumicë në Shqipëri. Dhe më pas nga ajo lindi si ide dhe riciklimi dhe mbledhja e marmitave katalitike me kompaninë e re Ibër Recycling, të cilat kanë metale të çmuara brenda. Pas asaj lindi dhe ide e biznesit tjetër, AGR Marketing, riciklimi i pjesëve elektronike të skedave, kompjutrave, pjesëve të ndryshme, përpunimi i tyre dhe marrja e metaleve të çmuara prej tyre. Ideja jonë ishte të maksimizoshim me këto metale të çmuara që ne merrshim nga riciklimi dhe krijuam dhe kompaninë më të re, Albania Refinery dhe Jewelry Production, për prodhimin e bizhuterive të floririt 14 dhe 18 karatësh. Ne kemi rreth 60 punëtor, 15 për cilëve janë të huaj, kryesisht indian, me një target prej 40 punëtorësh të huaj. Gjithashtu jemi duke diskutuar dhe me shkollat profesionale të vendit për të futur dhe të rinj shqiptar, sepse kemi nevojë për të rinj tonë që të mësojnë këtë biznes, sepse është faktikisht shumë e re si profesion për të gjetur profesionistë të prodhimit të bizhuterive. Kjo është ideja e bizneseve tona. Ju falenderojmë. Pagat tona fillojnë nga 700 deri në 1500 euro, sepse ne kemi kryesisht punëtor të specializuar. Nuk kemi shumë pak mund të jenë punëtor të përgjithshëm, sepse kemi punëtor shumë të specializuar mbi 20 vite eksperiencë. Faleminderit. Atëherë përshëndetje, faleminderit shumë Indritit dhe Adit që na mirëpritën sot në biznesin e tyre, në shtëpinë e tyre. Është kënaqësi në fakt që të vizitojmë këtë biznes dhe të shohim atë itinerar dhe atë rrugëtim të gjatë që nga 2013-a që ka nisur si një ide e një ndërmarrje riciklimi dhe sot fal punës tuaj, por edhe gjithë stafit që punon këtu, shohim që kjo jo vetëm ka kaluar këtë kapacitet dhe këtë vizion të parë që patën më herët, por ka dalë edhe në një produkt tjetër final, atë të eksportit të metaleve të çmuara deri në krijimin e bizhuterive dhe dizenjimin e tyre. Në fakt, ky biznes është një biznes inovator, është i vetmi në Shqipëri dhe mendoj që nga sa kemi diskutuar së bashku është dhe unik në gjithë rajonin rreth Shqipërisë, sepse realisht është një nismë e re dhe shumë e bukur dhe më vjen mirë që është zhvilluar në qytetin tonë. Në qoftë se do të bëjmë një bilanc në këtë dekadë në Durrës, sektori i prodhimit dhe industrisë është rritur me 25% si numër biznesesh, por dhe vetë biznesi, pra si numër të subjekteve të regjistruara për sa i takon kësaj dekade në Durrës, ka pasur një rritje prej 42%, që është sigurisht një rritje e konsiderueshme dhe kjo do të thotë që ka një klimë përshtatshme në qytetin e Durrësit, ka një zhvillim dhe ka një ekonomi e cila ka qenë gjithmonë në rritje. Jo vetëm sektori i turizmit, e cila është baza e ekonomisë së qytetit ton, por edhe sektori i industrisë, ne po shohim vit pas viti që po ndryshon dhe po pëson një zhvillim të madh, sidomos në zonën ku ndodhemi, pranë zonën e Fllakës, zonën e Pishkamzës, të cilët janë dhe territore që ndodhen pranë Porto Romanos, ku do të zhvillohet dhe porti i ri tregtar i Durrësit, por dhe shumë projekte tjera madhore që kemi me qeverinë shqiptare dhe me mbështetjen e kryeministrit, siç do të jenë më pas rrugët e hekurudhat, të cilat janë në proces. Më vjen shumë mirë që kemi këtë klim të zhvillimit në qytetin ton. Puna juaj është një punë e jashtëzakonshme që sigurisht që mban edhe familjet me zhvillimin e tyre, me ekonomi. Është për të vlerësuar edhe ajo që tha dhe administratori, që ne duhet të shikojmë një potencial të madh dhe në bashkëpunimin me shkollat profesionale dhe me Universitetin e Durrësit, sepse është një universitet i cili ka rreth 20.000 studentë, të cilët kanë një potencial për të qenë pjesë e tregut të punës në një të ardhme shumë të afërt. Kështu që ne si bashki patjetër që do të vazhdojmë punën tona në infrastrukturë për t'ju dhënë më shumë shërbime. Kjo zonë është një zonë që është zonë në zhvillim dhe është një zonë e cila patjetër ka nevojë për infrastrukturë dhe për mbështetje nga ana e Bashkisë Durrësit dhe sigurisht që jemi të impenjuar për të bërë punë të vazhdueshme, ashtu siç kemi në gjithë territorin, në zona turistike, por patjetër edhe në këto zona të cilat parashikojnë një zhvillim të madh në qytetin tonë. Unë ju uroj sukses dhe sigurisht që derën e bashkisë do ta keni gjithmonë të hapur për çdo lloj problemi që mund të keni në biznesin tuaj. Shumë faleminderit. Faleminderit Ani, faleminderit për mikpritjen. Në fakt ishim duke diskutuar me Anin për kush do të ishte një biznes përfaqësues i asaj që ne duam të bëjmë apo jemi duke bërë apo jemi duke nxitur për të ardhmen dhe menduam të vimë të vizitojmë juve sepse praktikisht përfaqësoni llojin e biznesit, jo domosdoshmërisht përpunimi dhe nxjerrja e atyre metaleve të çmuara, por lloji i biznesit që krijon një vlerë të shtuar, që eksporton, që është i lidhur me zinxhirët e vlerës në vende të ndryshme të botës, ju eksporton, ju prodhoni për Shqipërinë, po eksportoni dhe në Europë, po thonit pak më parë që punoni në bashkëpunim dhe me Japoninë dhe me Korenë, pra jeni të përfshirë në të gjithë zinxhirët e vlerës të një biznesi që është i ndërkombëtarizuar. Në fakt, ekonomia shqiptare tradicionalisht ka qenë e përqendruar në sektor si shërbimet apo ka qenë e nxitur nga konsumi. Ajo që ne po mundohemi të nxisim në vitet e fundit është një ekonomi e cila përqendrohet në përthithjen e investimeve dhe në eksportet me vlerë të shtuar. E vërteta është që në vitet në, në vitet më parë eksportet kanë qenë kryesisht të përqendruara në eksporte të përpunimit aktiv, eksporte të cilët nuk linin vlerë të shtuar në vend, eksporte të cilat përfitonin nga kostoja e ulët e fuqisë punëtore dhe punonin me marzhe shumë të vogla dhe linin pak vlerë të shtuar në vend. Ndërkohë që ajo që duam është që të prodhojmë, të prodhojmë mallra, të prodhojmë shërbime, të cilat kanë një uh, aftësi përpunimi më të madhe në vend, mundësisht që i gjithë zinxhiri i prodhimit të mbyllet në Shqipëri, në mënyrë që uh, të mund të shiten me çmime më të larta dhe të gjenerojnë të ardhura më të larta për vendin, por dhe mbi të gjitha të gjenerojnë paga më të larta dhe mirëqenie më të lartë për të punësuarit e kompanive shqiptare. Dhe nëse të shohim sektorët që eksportojnë, në fakt aty eksportet janë kryesisht dhe ato të përqendruara në shërbime, Dhe pjesa më e madhe, 80% e eksporteve që neve kemi janë shërbime, vetëm 20% janë mallra. Ne duam ta rrisim përqindjen e mallrave, ne dhe duam të ta fuqizojmë biznesin në mënyrë që të mund të eksportojnë më shumë mallra të përpunuara dhe sigurisht, siç thashë, duam që pagat që biznesi paguajnë të jetë më të larta. Kjo nuk bëhet me vetëm me imponim. Pra, qeveria shqiptare gjatë viteve të fundit e ka rritur pagën minimale në mënyrë të herëpashershme dhe të përshpejtuar. Në fakt, neve nga 1 janari i këtij viti, nga një pagë prej 40.000 lekësh që ishte në vitin 2025, paga minimale tashmë ka shkuar 50.000 lekë, sepse është një instrument me të cilin neve garantojmë që ritmi i rritjes ekonomike përkthehet dhe në rritjen e pagave. Në ndërkohë që pagat në sektorin shtetëror jemi munduar t'i rrisim vit pas viti, para dy vitesh bëmë një rritje të domethënëse të pagave që në nivele të caktuara shkoi deri në 50-60%, me qëllim që dhe biznesi privat të na ndiqte, me qëllim për të qenë pararojë në rritjen e pagave në sektorin shtetëror, por ndërkohë Kemi parë që sektorë si ndërtimi për shembull, që në fakt ka një ecuri shumë të mirë ekonomike, lejet e ndërtimit janë rritur, kontributi në në GDP është rritur, vijon të mbajë paga nën nën mesataren e pagës mesatare. Pagat në sektorin e ndërtimit janë variojnë nga 45 deri në 85.000 lekë, ndërkohë që në një biznes si ky, Sapo dëgjuam që paga minimale është 700 euro dhe paga maksimale është 1500 euro. Pra është modeli i biznesit që ne duam të nxisim, jo vetëm për të gjeneruar më shumë të ardhura për kompaninë, por për të gjeneruar më shumë të ardhura edhe për të gjithë të punësuarit. Dhe pa dyshim edhe për të dhënë një lloj specializimi në punën që që pun, punonjësit kryejnë, juve përmendët shkollat profesionale, uh, sigurisht që ne jemi shumë të interesuar dhe kemi investuar fort që shkollat profesionale t'i fuqizojmë dhe t'i lidhim me biznesin me qëllim që shkollat profesionale të prodhojnë uh, të prodhojnë të punësuar, të prodhojnë kapital njerëzor me dije të gatshme për t'u ardhur dhe për t'u punësuar në biznese dhe për t'u paguar sigurisht me paga më të larta dhe mbase më të larta se sa një pagë që një student mund të marrë edhe kur del nga universiteti nëse ka ka studiuar një degë bazë si ekonomiku apo juridiku. Pra, duam që të fuqizojmë aftësinë punëtore që t'i shërbejë biznesit në mënyrë që të kemi mundësi që të gjenerojmë vlerë të shtuar më të lartë. E vërteta është që paga mesatare sot është në një nivel, në sektorin shtetëror është mbi 1000 euro, në sektorin privat është mbi 800, rreth 900 euro dhe Besoj që nëpërmjet fuqizimit të biznesit të tillë, nëpërmjet fuqizimit dhe mbështetjes së bizneseve të tilla, ne do të mund të avancojmë politikën e rritjes së pagave. Mirë, shumë faleminderit për mikpritjen edhe për disponimin për ta pasur këtë bisedë. Natyrisht që Arsyeja pse ne jemi këtu edhe me kamerat është për ta promovuar sa të mundemi shembullin e mirë të. ndërmarrjeve shqiptare, të cilat si kjo ndërmarrje, ashtu si edhe e pamë nga prezantimi shumë dashamirës që na bënë themeluesit e kompanisë, kanë nisur me një ëndërr të madhe, por me mundësira jashtëzakonisht të kufizuara dhe hap pas hapi janë transformuar në realitete mbresëlënëse si realiteti që sapo pamë ku faktikisht shkohet nga mbetjet elektronike tek përpunimi i nivelit më të lartë i unazave dhe varsëve të arit. Pra, faktikisht nxirret ar nga mbetje të cilat për shumëkënd konsiderohen thjesht si mbeturina për t'u hequr qafe, ndërkohë që për këtë kompani janë si material i një miniere prej ku faktikisht krijohet vlerë e shtuar. Edhe me shumë respekt edhe me shumë mirënjohje për ata që janë në themelet e këtij realiteti, dua po ashtu të shtoj se jemi këtu edhe për të mundësuar që shqiptarët të shohin një Shqipëri që punon, po që nuk bën lajm, që nuk shifet asgjëkundi, për shkak se pasqyrat e lajmeve edhe të kronikës janë të zëna me punë të mëdha, siç janë thashethemet apo siç janë përsëritjet e gënjeshtrave të ditës. Ndërkohë që unë e vë re shpesh në përmbledhjet e komenteve që bëhen në rrjetet sociale edhe ato të mia dhe që m'i japin punonjësit e ekipit të medias që shumë shpesh bëhen pyetje pse nuk hapni fabrika, ku janë fabrikat, pse nuk ka ndërmarrje, ku janë ndërmarrje, ndërkohë që numri i fabrikave dhe i ndërmarrjeve në Shqipëri vjen vetëm duke u rritur. Dhe jo vetëm vjen vetëm duke u rritur, por ne e shikojmë se si po spostohet, siç është spostuar edhe këtu faktikisht, nga ajo hapësira e origjinës dhe ajo makineria që në fillim dukej si ato lavatriçet e betonit, e vogël mikro, tek makineritë e sofistikuara dhe kompjuterike këtu, që mishërojnë edhe rritjen e vlerës së punës, të cilësisë së punës dhe patjetër edhe të pagës. Unë nuk i pyeta, me thënë drejtën, themeluesit e kompanisë se me çfarë pagash e kanë filluar në ditën e parë, përpara pothuajse 20 vjetësh, por di që sot këtu pagat shkojnë deri 1500 euro, edhe që me një llogari shumë të thjeshtë, paga mesatare këtu është mbi 1000 euro. Që është një pagë kuptimplotë për Shqipërinë e sotme, dhe që patjetër jam i bindur do të rritet në varësi të përmbushjes së ambicies që ka kompania për të arritur deri në 40 specialistë të mirë informuar dhe të mirë stërvitur për prodhimet e vlerës fundit. Kështu që besoj që këto realitete janë të nevojshme për të stimuluar edhe vëmendjen edhe për të stimuluar edhe interesin e shumë të rinjve, duke filluar nga ata të shkollave profesionale, këtu u përmend u përmend edhe nga përfaqësuesit e kompanisë, po u përmend edhe nga ministrja, mos gaboj nga kryetarja e bashkisë, që shkolla profesionale është një është një adresë. Po nga ana tjetër ne duhet të bëjmë më shumë për të afruar shkollën profesionale me realitetin e industrive dhe duhet të bëjmë më shumë për të informuar kompanitë që çfarë të rejash ka në legjislacionin e shkollave profesionale, ku ne e kemi e kemi përfshirë edhe atë integrimin në punë, pra një pjesë të javës në punë, një pjesë të javës në shkollë. Dhe kështu kompanive ju intereson, besoj unë, që të pikasin nxënësit që ju që ju pëlqejnë për punën dhe të bëhen pjesë e financimit të studimit tyre, sepse në ndërkohë nga njëra anë marrin prej tyre një disponim për të vazhduar punën në kompani dhe praktikisht rrisin ata që bëhen edhe si të thush pjesë besnike e kompanisë. Nuk është një eksperiencë shqiptare, është një eksperiencë e mirënjohur në vendet e zhvilluara të Europës, ku ne e kemi studiuar këtë model dhe na mbetet vetëm që të punojmë më ngushtë me kompanitë për të për të hapur dyert e tyre dhe dyert e shkollës në mënyrë që të ketë shumë më tepër ndërveprim mes nxënësve dhe sipërmarrjes. Tjetra që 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 dua të theksoj sepse jemi në një kohë kur po flasim shpesh edhe për pensionet, është që këto paga janë paga të sigurta edhe në aspektin e sigurimeve shoqërore. Pra, ata të cilët punojnë këtu dhe punojnë në këto realitete të reja të Shqipërisë, punojnë për sot dhe sigurohen për nesër. Dhe këtu mbase është vendi për të shtuar vetëm diçka që ne jemi duke përgatitur një skemë të re për pensionet, që që do nuk do ta zëvendësojë, por do ta do ta pasurojë skemën aktuale, duke dhënë mundësi të gjithë punonjësve që duan të kursejnë më shumë për pensionin, që të vendosin në një fond të veçantë çfarëdo lloj përqindje nga paga, të cilën shteti do ta do ta shoqërojë me të njëjtën shumë. Pra nëse po themi dikush vendos që të nxjerrë nga paga 1 euro për ta vendosur çdo muaj në fondin e vet të pensionit, që pastaj t'i shtohet në fund pensionit që ai do të marrë nga skema normale, shteti do të vendosë 1 euro tjetër dhe kështu do bëhen 2 euro, ë? Po pra. Po pra, do bëhen 2 euro dhe natyrisht kjo do të jetë e kombinuar shteti për punonjësit e shtetit, privati për punonjësit e vet. Dhe kjo do të bëjë që fondi i pensioneve të fillojë pak nga pak të marrë formë dhe të jetë një fond që garanton qoftë atë, ata që investojnë tek fondi, por garanton edhe lidhjen mes privatit dhe punonjësit. Në një në një afat gjatë, sepse ajo që që po shohim në këtë kohë kur teknologjia po bën transformime të mëdha dhe po zëvendëson njeriun në disa aspekte është njëkohësisht nevoja për burime shumë të specializuara njerëzore. Dhe. Në fund të ditës është shumë e qartë që robotët nuk do arrijnë dot të plotësojnë të gjitha nevojat për burime njerëzore të sipërmarrjes. Dhe prandaj çdo sipërmarrje sot është shumë e interesuar për punonjësit e specializuar apo për punonjës që janë të gatshëm të specializohen. Dhe sot jemi në një kohë kur s'është më pyetja sa mund të të paguaj, po pyetja është sa ti je në gjendje të bësh punën që unë kam nevojë dhe unë pastaj të paguaj pa problem. Domethënë nuk është më koha kur kompanitë shqiptare kursejnë tek pagat. Por është koha kur kanë vështirësi për të pasur specialistët e duhur në atë në atë numër që ata duhen. Dhe ky është fakti sot, kompania këtu ka 15 specialistë të lartë për punët që ka, i duhen 40. Dhe nuk është se i ka 25 të tjerët që i mungojnë te dera dhe s'po i merr se ka hallin se nuk i paguan dot, por është e gatshme t'i paguaj, por nuk i ka. Dhe ky është një moment sa le të themi shqetësues, aq edhe pozitiv, sepse do të thotë që mundësitë e punësimit janë dhe punësim me paga shumë të mira. Për të mos ju, megjithëse unë s'po ju marr kohë atyre që duhet punonin se po rrinë ul, po për të mos marr, për të mos marr mbrapa kurrizit ndonjë kështu fjalë të keqe nga mikpritësit që na pritën shumë mirë, edhe që pastaj mos thonë që ore erdhën na i majtën pa punë, punojësit dhe ne ndërkohë vazhduam t'i paguajmë. Po e mbyll duke thënë që ne jemi sot në kushtet kur mund të rendisim shumë gjëra pozitive që kanë ndodhur si rezultat i rritjes së ekonomisë, por në ndërkohë jemi të bindur që ka shumë më tepër mundësi. Dhe për këtë arsye jemi duke përgatitur një program të posaçëm financimi për ndërmarrjet. Kuptohet, qëllimi është financimi i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, por patjetër edhe për ato ndërmarrje të cilat mund të jenë ndërmarrje të mëdha, por duan të investojnë në mënyrë të veçantë në burime njerëzore dhe në procese speciale pune, ne do të vendosim në dispozicion një instrument të ri financimi. Programi ne kemi quajtur dyfishon ndërmarrjen tënde dhe do ta bëjmë shumë më të lehtë kreditimin. Do të vendosim një tavan deri në 2 milion euro për ndërmarrjen X që ka një plan për t'u rritur dhe faktikisht kemi parë, unë edhe personalisht kam takuar jo pak themelues ndërmarrjesh të vogla që i kanë shumë të qarta idet, që kanë ça të tregojnë dhe e kanë një perspektivë për ndërmarrjen, po që nuk kanë kapacitet financimi të mjaftueshëm. Kështu që me këtë instrument të ku do të ketë një mbështetje të fortë shtetërore si garanci, me interesa më të ulët se sa interesat komercial të sotëm, besoj që do t'i japim mundësi ndërmarrjeve që duan të zhvillohen më tutje, që ta kenë në krah shtetin në formën e garantit të projektit të përkatës të zhvillimit. Kjo ma ha mendja që do të ndihmojë shumë, sepse ne do vendosim aty edhe kritere për Për pagat, sipas sipas natyrës biznesit, kuptohet nuk nuk bëhet fjalë për të kërkuar paga që janë jashtë logjikës, po kritere për pagat, kritere për natyrisht patjetër sigurimet e duhura për ditën e pushimit etj etj, por që të gjitha do t'ia vlejnë për të krijuar një platformë ku ndërmarrjet shqiptare të atyre njerëzve siç janë themeluesit e kësaj kompanie, që meritojnë vetëm respekt, edhe që jetojnë me idenë se si të rriten edhe si të bëhen më të fortë, ta kenë mundësinë që ta gjejnë një mbështetje kur kanë një plan ashtu si duhet, të cilin natyrisht do ta miratojnë bankat, s'do e miratojë qeveria, por ne do të jemi më se të lumtur që për çdo plan që miratohet nga bankat, ne të jemi garant të biznesit. Shumë faleminderit. Nuk e di, nuk e di sa kanë ecë me gjuhën shqipe punonjësit e huaj që keni këtu, por po i them dy fjalë në anglisht. Thank you very much. I don't know how well you are progressing with your Albanian, but I think you should learn some Albanian. And you should learn because you need to learn how to love and how to curse in Albanian. Thank you so much. Ju faleminderit, zoti kryeministër. Ne gjithashtu kemi kënaqësinë t'ju ftojmë për inaugurimin e impiantit të ri këtu ngjitur të rafinimit, nëse keni mundësinë. Jo, kur të jetë mundësi, kur të hapet, besoj pas disa muajsh, është Jo. Do t'i kishim dërguar. Ju falenderoj për kohën tuaj dhe për skemat e reja të kredidhënies më të thjesht për ne biznese, sepse me të vërtet kemi nevojë në investimin e makinerive të reja, të cilat janë të kushtueshme dhe na limitojnë në sasinë e prodhimit. Ju faleminderit.